Vllaznia do ta luajë ndeshjen e parë të Conference League kundër letonezëve në Elbasan Arena. Edhe pse Bashkia e Shkodrës postoi koncertin e mjeshtrit të madh Bujar Çamili nga stadiumi Loro Buriçi për në sheshin e qytetit, dokumentacioni i paraqitur në UEFA nga drejtuesit e klubit shkodran dhe miratuar nga organet e futbollit evropian nuk ka kthim pas. Në një komunikat shpërndar për mediat, klubi Vllaznia thekson: KF Vllaznia falendron Federatën Shqiptare të Futbollit për sqarimin e fundit zyrtar drejtuar Bashkisë Shkodër, ku kërkohet qartësisht anulimi i koncertit planifikuar në stadiumin Loro Buriçi për të garantuar standardet dhe organizimin korrekt të ndeshjeve ndërkombëtare. Njëkohësisht, çështja është adresuar edhe në selinë e UEFA-s në Nyon, ku përfaqësues të klubit kanë ngritur shqetësimin mbi situatën. Zyrtarët e UEFA-s kanë shprehur hapur qëndrimin e tyre kundër zhvillimit të aktiviteteve të tilla përpara ndeshjeve europiane, për shkak të rrezikut që i kanoset fushës dhe kushteve teknike të komplet impjantit sportiv. Përshëndesim vendimin e kryetarit të Bashkisë Shkodër Benet Beci për të anuluar koncertin dhe ritheksojmë se kjo çështje nuk ka qenë kurrë personale apo politike, por thjesht dhe vetëm profesionale, në përputhje me rregullat e UEFA-s, FSHF-s dhe interesin e klubit si përdorrues zyrtar i stadiumit dhe organizues i ndeshjeve. Duke marrë parasysh afatet dhe protokollet ndërkombëtare, klubi Vllaznia ka dorëzuar dokumentacionin zyrtar për zhvillimin e ndeshjes europiane në Elbasan Arena. Ftojmë të gjithë tifozët kuqeblu që si gjithmonë të jenë pranë skuadrës edhe në Elbasan, me të njëjtin pasion dhe mbështetje të zjarrt, së bashku për Vllaznin në këtë rrugtim europian. Le të kalojmë bashkë këtë tur dhe të rikthehemi në shtëpinë tonë për ndeshjet e ardhshme ndërkombëtare dhe kombëtare, siç i ka hije Vllaznisë, përfundon komunikatën klubi Vllaznia.